Përfaqësuesit e Komisionit Parlamentar për mbikëqyrjet e Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë kanë kërkuar nga policia e Kosovës raport të hollësishëm për rastin e djalit të shefit të AKI-së, Shpend Maxhunit, i cili është arrestuar disa ditë më parë me armë dhe substanca narkotike. Në këtë, komisionantarët e vetëvendosjes kërkuan shkarkimin e Maxhunit, ndërsa ligjvënësit e koalicionit thanë se problemet familjare nuk duhet të bartën në institucione. Ndjekim kronikën e vazhdim. Komisioni për mbikëqyrjen e Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë sot ka diskutuar për shumë pika në mesin e tyre dhe për rastin e drejtorit AKI-s Shpend Maxhuni. Pas mbledhjes, kryesuesja e këtij komisioni Ganimeti Mosliu tha se nuk ka marrë asnjë informacion zyrtar nga institucionet përgjegjëse lidhur me rastin e djalit të shefit të AKI-s dhe se si pasaj, kjo çështje nuk duhet të përzihet me institucionet e vendit. Mosliu tha se komisioni në mënyrë unanime ka marrë vendim që fillimisht të marrë informacione e më pas të vendosë për hapat e mëtutjeshëm, ndonëse u shpresen nga VV-ja është kërkuar shkarkimi kreut të AKI-s. Lëvizja vetëvendosje ishte kërkesa edhe për shkarkimin e për me kërku me shkarku drejtorin e AKI-s zoti Shpend Maxhunin, por megjithatë komisioni konstatoi ose me shumicë vlersoi që ne fillimisht duhet të informohemi në vijë zyrtare për krejt çka ka ndodhur lidhur me rastin, se sa ka qenë ligjërisht involvuar drejtori i AKI-s në këtë rast, a ka pas ndonjë ndërhyrje në rastin dhe pastaj pasi që të kemi informacionet ne do të përgjigjemi në kohë në një takim të radhës. Mosliu ka thënë se si komision do të kërkojë raport të detajuar nga policia për gjithë ngjarjen e ndodhur. Ne do të kërkojmë zyrtarisht raport prej policisë. Pastaj do ta shqyrtojmë raportin, do të kërkojmë sqarim pse është ndryshuar raporti, pse ka dilema ose ka dyshime nëse ka pas tendencë për të ndryshuar, por asnjë gjë nuk mund të shtojmë ose të vim në përfundim sepse ne nuk jemi si komision parlamentar për t'ia vënë gjyqin askujt. Kryesuesja e komisionit ndër të tjera ka thënë se në rast se ka dëshmi se drejtori i AKI-s ka ndërhyrë në këtë çështje, atëherë do të thirret në komision për sqarim. Nëse evidentohet që Shpend Maxhuni, drejtori i AKI-s, themi ma qartë, sepse po folim për institucionin, ka bërë ndërhyrje ose ka tentu të bëjë ndërhyrje në këtë akt, atëherë ne do të thirrim në përgjithësi para komisionit. Por përderisa ne nuk kemi prova, unë nuk mund të ndiqka ma tepër. Ndërkohë ditë më parë, policia Kosovës kishte konfiskuar armë dhe narkotik në veturën e familjarëve të drejtorit të AKI-së.